Se thëmë lëndon të mu? Ma bënda të zemë. A, oh, anë shumë mirë. Ne pot pa më tyt me zhiti, me jem të e zhiti. Po fa që petu. Fa që puka. Ti shoj si ta të dhe më heket një farë si me zhiti, e si zhiti, e zhiti. Bëhet qefi që ta ish me zhiti. Kur e këshyri kenin, ndoket që ishof sytë e vlau të më të voglit, edhe vlau jam i vogli, është pika jam e dopta. Keni për shambull, ai asnjëherë edhe pse ka ditë që ka shprej edhe kastrioti pëlqimin, ai kurs ka thonë, okay, pëlqen edhe kastrioti, unë po tërhekna, ose ai halo vazhdon me thonë, kom pëlqen për ty. Edhe që aty është dallimi mes ty në dëve që kjo e vazhdon edhe hec snorët me thonë, kom pëlqen, e ai me njëherë po është ja nisi si mu distancu. Pse ti nuk e merr kastrioti? Ose që pse nuk e merti, pse ti nuk e merr hapin e pori për shemb, çfarë priti këtë? S'po të shih, s'po vizion. Jo, a nuk është tash më emocionale? Jo, nuk është puna që. Vëdiun e aki, aki. Vetë fak, vetë fak. Na s'do më thonë. Nëse unë kam një pëlqim, nëse unë kam një pëlqim për një me, ose jam e sigurt në pëlqimin tëm, që thëmë, oke, okay, që kjo pëlqim është i sigur, që kjo pëlqim e nej që ka mu zhvillu një ndjenja një diçka, unë e thëmë... E dhëmë e di që s'nuk e vla, asë nuk më shëfë si vla. Asë nuk tash që të shëfë, veç tash kur të këshyri, kështu ma jetë. Shof asë edhe i loj pëlqimi nga ana Albionës këtë astrioti fare, sepse kam pa qatë tipi që është dhe nuk më duket një tip që mund pëlqet nga ana Albionës, më kuptan? Si person ose që të këtë diçka me të nuk e shof fare, 0%, që të këtë diçka me të astriotin, asë mund të kryoj diçka me të astriotin, sidomos të brënda jo jërë. Bro, që e aktorin të gjenime, ja, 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 ndryshon personalitetin, kur tu s'do jemi njëti, ti ndryshon personalitetin ta dhe ja këto. Ka ndryshu mas pari kastriotin, a i ka ndryshu si dita më natën, nuk e di pse. Kur e di që është edhe një tjetër banor, për shambull që ka pëlqen për pëlqimin e një që e ka më në përdikon, onë e distancona. Kështu kena qare, qëtu jena të jetu bashkë. Kështë e gota me faqit më të buket? Po është një kimi mes tyre dyve, Albionës edhe Kenit. Albiona një loj qartësimi, një loj sëqarimi me kastriotin edhe kumë vrejt një farë loj distant. Më pëlqen mënyra se si debaton, më kupton edhe më duket shumë e drejt për drejt dhe e sinqert. Edhe me ty të kazuva, unë të kumë poqë atje. E di që nashtë të sukon dhe qështu me bërë? Jo, kjo është mënyra jotë, ja që është dushë me. Por deri sa s'kam ndjenja unë për Albionin, as gjelaz nuk jam as pak. Pëlqimi është për një me, dhe ishta me bindë, se kjo me në kemë më fajsoj gjitha, më kemi njëru të nditën, edhe nuk, ju që e komi njëru, për e komi vetim keqë, se kur ja kom shprej pëlqimin, të në kom pas haru ketë këto skenat e klipi që ka ndalë në prajmë. Po pëlqimin e Kenit për Albionin, unë e kam vërre, se edhe aji e shprejnë të përshumë. Më doke si kur me pas një loj pëlqimi, ama mos e mujt me shprejnë, pas fobi për kamerat. Ka që është tërheqë totalisht. Më duket mu si kur s'pëndërhyn fare në atë mardënje. Por pjesën e Kenit besoj si janë afru pak më shumë. E ka po dhe kastriotin është ta vetë, e Keni dhe Albionin janë afru pak si shumë. Mendoj se është afru Keni me Albionin. Të kjo pjesë mendoj që mundet me dalë dhe një lidhje. Banor, apo më dëgjane? Po. Albiona, Keni? Po. A e një pak në stres, apo më dukot? S'po në dëgjota, e ardhison. Në stres. A do një me diskutu aty në prezenc banorve, a do një me ardhë në dhomën e kuqe? Jo, më në s'kom ko gjo me më shirë. Do më stafa si problem këto në fëgjitë. Mundë një me diskutu edhe aty? Po. Okej. Okej. Mirë, që ka po ndodhë? Po, am shumë shikime, shumë përqafime.
shapo ndodh. Ja fal, fal. False. Unë për veten time e kam qef Albionën shumë. Ka gjithë karakteristikat që më pëlqejnë ke femër. Ka lënë shumë mirë me të, ndihem mirë. Dhe kaq, kupton, kusht nga ana Albionës nuk e di. Nuk di çfarë të them asnjë gjë. Albiona. Çka po ndodh me ty? A ka ndikun ai sa Prime i kalum? Prime i kalum? Po. Vallaj Ardis, unë s'po di për pëlqim anaj sen, s'kom qaf me thonë njëherë se nuk jam person që mëj me pëlqy ka qpej dikon. Veç unë e kumë thonë edhe apet e thomë që mu keni mdo këtë personi ma i sinqerit për krejt neve, të e përshri edhe vetën. Edhe din që shmusil, din që shme reagu, din që shme fol, edhe ri shumë me to, s'po po? Disha me thonë tjetër. E pse po thoni kur gjo pra? Po s'është na i sen që me, s'po di që shme thonë. Êshtë pak herët me thonë një shumë deklarat ose me një, mëse që i nga latë duke unë në ofër duke ka një një kash. Një pik ma shumë. Nuk keni nevoj më gutë, na nuk pju martoj mas kur gjo, na veç, janë këtu, opa. Kështë me ndoj, imi një fjesi, përsi dy banor që jemi me një shpi që jetojmë,